është Sidorella Kola, psikologe në Fondacionin Ana. Ditën e sotme ne do të flasim sa i përket edhe kujdesit, por edhe shumë gjërave të tjera që bëhen pikërisht në Fondacionin Ana dhe që natyrisht që kërkojnë një vëmendje maksimale dhe që janë mjaft interesante në mënyrën se si përkujdesen për personat me aftësi ndryshe. Sidorella, mirëmëngjes dhe faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. Shpresoj mos të zgjuar herët, vetëm thjesht për nesh. Jo. Okej. Si janë mëngjeset për ty një herë? Po, mëngjeset për mua janë rutinë, për çdo ditë njëjta gjallë pothuajse, në punë. Zgjohesh herët? Pak herët, ka ora rreth orës 6, se marrëm pak me aktivitet sportiv. Dhe kështu nisi punën. Okej. Në Fondacionin Ana ti je psikologe dhe që pozicioni jot normalisht është vërtet kyç, paktën unë kështu do e klasifikoja, por prej disa kohësh po realizohet një trajnim. Po. Në çfarë konsiston trajnimi tamam? Athena, duke filluar dhe tek vetë fjala trajnim, të cili është një metodë aktive të mësuarit që ofron domethënë shërbim të përvetësimit dhe performancës së individëve apo një grupi individësh, ne menduam dhe nisëm me iniciativën duke u fokusuar tek vetë shërbimi që ofron fondacioni jonë, të cilët janë kategori e personave me nevoja të veçanta, dhe menduam që këto informacione mi ofru edhe për pjesën e personave të cilët janë të interesuar. Pra janë persona për që fokusohet tek shkencat e edukimit të fushave të ndryshme, psikologjike, edukative, psikosociale e tjerë. Fondacioni Ana, domethënë, ka filluar këtë trajnim që nga muaji shkurt, kena menu për me e bë për gjatë një hapësine kohore 5 mujore, ku me realizu për çdo muaj, në javë të parë ose në javë të dyta. Dhe ka domethënë si fokus kryesor trajtimin e temave, ku është për shembull përjetimi i emocioneve, dhuna me bazë gjinore, atashimi i prindërve me fëmijët e tjerë, si dhe këto pasoja si ndikojnë si nga ana fizike, si nga ana psikologjike. Kena menuar që për çdo muaj në bashkëpunim me stafin tonë të fondacionit për më ardhur një ftuar special. Deri tani jemi tek takimi 2 që kena realizu. Janë regjistruar rreth 25 persona, për sa i përket fushave, siç thamë përpara, fushave të shkencave të edukimit, të cilat janë psikolog, punojës social, edukator e tjerë, por që janë edhe personat e fushave të tjera që thjesht kanë shprehë dëshirën për me u informu. Për sa i përket këtyre trajnimeve, këto e ftuara parë ka kenë një pedagoge e cila punon relativisht tek qendra Gruaja në Zhvillim, dhe e dyta ka kenë ftuar komisionerit për mbrojtjen e të drejtave, të cilat kena trajtu temën e barazisë gjinore. Dhe 3 takimet e tjera do të trajtojmë tema të tjera, ku fokus kryesor janë personat me nevoja të veçanta. Fakt duket shumë interesante kjo, sepse ndihmon jo vetëm thjesht ju si pjesë e fondacionit për të njohur edhe për të marrë sa më shumë dije rreth punës tuaj, por ama edhe për ata që kanë dëshirë të përfshihen në këtë fushë. Po, domethënë, kjo është një mënyrë e informimit jo vetëm për këta persona, por që edhe ne publikojmë informacione të ndryshme në Facebook, pothuajse çdo ditë, të cilat i ndihmojnë këta persona në ambientet e punës, në ambientin familjar, në ambientin shoqëror, të cilët duhet ta ofrojnë shërbimin e përkujdesjes për këtyre personave me nevoja të veçanta. Okej. Si është të punosh me Fondacionin Ana dhe përkujdesesh për persona me aftësi të veçanta? Unë relativisht personalisht kam një vit që punoj në këtë muaj mars, baj një vit që kam fillu punë të Fondacioni Ana. Unë personalisht ndjej shumë kënaqësi, sepse për çdo herë që ti ofron shërbimin tënd, ofron punën tënde, atje merr një kënaqësi të papame, sidomos nga buzëqeshjet e tyre, nga dashuria është e pakushëzuar. Po, normal. Dhe Fondacioni Ana domethënë ofron shërbime të ndryshme. Ofron shërbimin e orëve psikoedukative, psikologjike, orëve mësimore, orëve historike, bëjmë gjithashtu edhe aktivitete të ndryshme, si që janë aktivitete muzikore, sportive, kulturore, argëtuese, të cilat zhvillohen si brenda fondacionit,
pashtu dhe jashtë fondacionit, sepse kena dhe marrëdhënie bashkëpunuese me të tjerë, por një shërbim tjetër që është ofruar së fundi në ambientet e reja tek Fondacioni Ana është edhe shërbimi i fizioterapisë, të cilat tashmë kanë krijuar një ambient të përshtatshëm me të gjithë pajisjet e nevojshme, gjithashtu edhe me një profesor i cili është i specializuar për këtë fushë, por që ky shërbim ofrohet jo vetëm për personat me nevoja të veçanta të cilat i kena në qendër, por edhe për të gjithë personat e tjerë të cilët janë të interesuar për me marrë pjesë ose kanë nevojë për këtë shërbim. Atëherë mund të kontaktojnë përmes adresave tona të Facebookut, adresë e-mailit apo numrit telefonit, të cilat janë të afishuar tek faqja jonë e Facebookut. Kjo që ka shumë interesante, por sa i përket edhe antarëve të kësaj shoqate, fondacionit pra Ana, besoj se keni një numër të konsiderueshëm. Po, relativisht për momentin janë 14 persona që janë të regjistruar, dhe janë, si thonë, secili ka karaktere të ndryshme, ka një shfaqje, si thonë, tipit ndryshëm, por secili është i veçantë me vetvete. Patjetër, unë kam pasur edhe kënaqësinë të jem hera-herës edhe prezente në aktivitetet që janë zhvilluar në fondacion dhe në fakt e them me plot gojën kënaqësi, sepse jo më kote thashtë pak sa më përpara që dashuria aty jepet e pakushtëzuar. Ashtu siç ndihet jepet, nuk është se mendohet kësaj t'i jap më pak apo asaj t'i jap më shumë. Dhe kjo është besoj edhe pjesa më e bukur e punës suaj. Po, normalisht për çdo gjë, domethënë kujdesi për secilin prej tyre është i barabartë, pavarësisht se janë të moshave të ndryshme, kategorive të ndryshme, diagnozave të ndryshme, por me thënë me sinqeritetin më të madh është një kënaqësi shumë e madhe me punu me kategorinë e tyre. Po mirë, në përditshmërinë e tyre, normalisht që ka raste ndoshta për shembull që nuk janë në humorin e duhur, nuk janë shumë qe për shembull për të luajtur. Ju si bëni që të angazhohen apo të vinë prapë në atë gjendje që duhet të jenë? Me të mirën e tyre. Me thonë drejtën, shfaqja agresive, po qojmë kështu për kufizim, nuk është se ka pas ndonjëherë. Sepse secili, me thonë, e vetmja gjë që transmeton është një pjesë e dashurisë, një pjesë e kënaqësisë, por që ndryshim humorit mund të ketë, është të pranueshme. Normalisht kemi gjithë. Po. Kemi gjithë. Edhe ne pak a shumë të punu për ditmet aty zhvilluar, ne e dim pak a shumë tipet e tyne edhe çfarë i lumturon, çfarë nuk i lumturon, ose si mund ta bëjmë për me ndryshu ose me kënë brenda kuadrit të humorit. Edhe normal që me diçka të vogël, me një fjalë ose me një këshillim personal, sepse ne ofrojmë dhe këshillimin personal, unë personalisht ofroj këshillim personal me secilin prej tyre, këto lloj situatash, edhe rikuperohet shumë shpejt. Shumë shpejt. Kjo është e bukur, por sa i përket edhe për shembull ti the që ke një vit në muajin mars pra të bëhet një vit që punon në këtë fondacion, por ama besoj se ndoshta me njërin prej tyre ke krijuar një farë lloj afeksioni më të veçantë se sa me pjesën tjetër të grupit. Po, domethënë ne që kam pasur shumë për zemër, sepse për momentin është largu ka kanë Antoni, është me sindromen Down, por për momentin ai është largu sepse kanë për shkak të angazhime familjare, kanë emigruar drejt Kanadas. Unë kam pasur shumë për zemër dhe vazhdoj me e pas, po se di, ka pas një dashuri të pakushtuar, një buzëqeshje gjithmonë, do të më anë të përqafime në fjalë të ëmbla. Thjesht e kam pas shumë për zemër dhe vazhdoj me kontaktu tash përmes rrjeteve sociale, me prind ose me te. Shumë mirë. Pak se më përpara thej që janë rreth 14 antarë të fondacionit, por ama janë rezident? Rezident, do të thonë. Janë të përditshëm? Po, të përditshëm. Po nga ata që ndoshta vinë vetëm thjesht, ndoshta ditore, mund t'i përkufizoj kështu? Ditore. Që vinë domethënë vetëm thjesht, ndoshta disa ditë, nuk është se janë të përditshëm në fondacion, a ofrohet kjo si shërbim edhe me thënë drejtën personat rezident që kena ne vinë çdo ditë. Nuk është se kena pas kështu raste që marrin një ditë ose më u largu, se secili që është i regjistruar aty është i regjistruar me anë të disa dokumenteve, autorizimi, leve, prindërit, të cilat dojnë me bë kozhatjen e aktivizimit të tyre në qendër. Dhe në përgjithësi të gjithë personat që janë aty vinë çdo ditë. Pavarësisht se mund të përjashtojnë faktin që mund të kemi probleme shëndetësore ose mund të ketë aktivitete ndryshme ose një vizitë jashtë shtetit për një periudhë të shkurtë kohore, por që në përgjithësi e ndjekon vazhdimisht. Okej, ndoshta për të gjithë ata që duan të angazhojnë fëmijën apo një të afërmin e tyre edhe ta regjistrojnë në fondacionin Ana, çfarë procedure duhet të ndjekin?
Atëherë, në si fillim është informimi të cilët janë adresat tona që mund drejtohen përmes Facebookut, adresi e-mailit, numri telefonit, të cilët janë gjithmonë të afishuar në faqen tonë Facebookut. Edhe në momentin që binë këta kontakte, mund vinë me bani takim tek fondacioni. Edhe shohni, do të thonë gjithmonë informojmë shërbimet që ofron fondacioni dhe gjithë shërbimet. Ndërkohë na shoqërojnë edhe pamjen nga paqja e Facebookut të fondacionit tona. Dhe në momentin që ofrojnë dhe bëhet kjo seancë informimi, atëherë na prindi e lënë, dhe me thonë, personin, kujdestari ose prindi, për një periudhë rreth një javë, për me pa a përshtatet apo nuk përshtatet, si nga ana atyre, por edhe nga ana neve, sepse ne nuk mund të pranojmë një stres që janë shumë problematike, që nuk mund të kujdeset për nevojat e tij bazë. Edhe nëse përshtatet pas një jave, atëherë ne bëjmë dokumentacionin që përfshin një kontratë personale me presidentin e fondacionit Diela Ana Preka, një kontratë me një punonësit, një leje dhe një autorizim nga prindi. Gjithashtu janë dhe disa dokumentet e tjera të cilat janë dokumente shëndetësore, epikriza, kartë identitetit, certifikat familjare, fotografi e tjera, të cilat më detajume mundën me informon kur të vinë tek fondacioni. Okej. Te fondacioni, aktivitetet janë nga më të ndryshme dhe shumë të shpeshta. Ekskursione, festa, aktivitetet të tjera që ndoshta mund të përkufizosh edhe sjellësh ti më mirë, sepse për shembull pak sa më përpara teksa shihnim edhe faqen e Facebookut, shihja për shembull që ishin edhe momenti i kujdesit personal, duke rregulluar flokët për vajzat dhe që kjo duket shumë e këndshme. Po, dhe me thonë, aktivitetet janë të ndryshme. Në qoftë ne bëjmë aktivitetet si brenda qendrës, po ashtu dhe jashtë qendrës. Momentin që bëjmë jashtë qendrës, ofrohet edhe shërbimi i furgonit, të cilit ashtë e mundson qendra, edhe vazhdojmë në aktivitete historike, për shembull kalat ndryshme, muzeume të ndryshme, natyrore, gjejmë disa vende. Besoj se kurioziteti i tyre është maksimal. Po, normal. Më që është edhe një qetësie pa me tyre që e gjejnë, më si dhe sportive, ne edhe gjatë verës ofrojmë edhe shërbimin e plazhit, që shkojmë plazh, po ashtu edhe brenda qendrës, momentet më shumë të brenda qendrës fokusohen në ditë kur janë ditë e moti është i pamujtur, domethënë për me vazhdu aktivitetin jashtë. Bëjmë siç e pamë edhe te foto aktivitete ndryshme estetike, aktivitete muzikore, lojna, pjesë ndryshme të cilat i bajnë ata mu aktivizu si nga ana psikologjike, po ashtu edhe nga ana praktike. Përveç kësaj është që më ka bërë shumë përshtypje dhe më ka pëlqyer pafund fakti që në një nga aktivitetet që ju keni zhvilluar si fondacion është edhe përfshirja e tyre me kauza sensibilizuese. Ishte pikërisht pastrimi i një pjese së pedonales tek Bixhisteni dhe që angazhimi i tyre ishte maksimal dhe me plot dëshirë. Shihja një angazhim maksimal dhe që e bënin me kaq shumë qejf, sepse e dini se po bënin një të mirë ndaj natyrës, por edhe ndaj komunitetit. Kjo ishte shumë e bukur. Kjo lindi, dhe me thonë, kjo startoi edhe nga fakti që ne kishim aktivitete natyrë. Edhe në momentin që ishim natyrë, ishim ambienti, si thonë, shumë i papastër. Dhe e morë me këtë iniciativë, jo vetëm për me ba një të mira mjedisit, por edhe me ndërgjithësu qytetarët që edhe persona me nevojat veçanta mund t'i bajnë këto shërbime. Kjo është dhe me thani edhe një mënyrë tjetër për me ndërgjithësu të gjithë pjesëtarët tjerë në qytetarisë që i takon për me bërë këtë shërbim dhe nuk na takon neve, por që ishte një shembull pozitiv besoj nga fondacioni jonë. Patjetër, në fakt shembuj të tillë duhet t'japim gjithë dhe që kjo ishte vërtet shumë për t'u vlerësuar. Por sa i përket, sepse jam shumë kurioze me aktivitetet dhe besoj se angazhimi i tyre dhe interesimi i tyre është maksimal. Kush janë ato aktivitetet që kanë më shumë qejf për të organizuar? Aktiviteti më shumë që kanë qejf është dhe fakti që ne bëjmë panajirin, punime, dhe ne jena të ftuar nga Bashkia Athinës në muajin prill ose në fillim të majit për me marrë pjesë në një panajir, i cili është ndërkombëtar që zhvillohet në Greqi, dhe për këtë ne jena të angazhuar për me bë punime të ndryshme, të cilët janë punime druni, punime plastike, punime me figurat ndryshme. Po, nga më të ndryshme. Dhe këta punime të cilët janë të realizuar nga vetë pjesëtarët e fondacionit, normalisht me ndikimin dhe të neve të stafit, ne ofrojmë panajir në Greqi, të cilat janë me kosto dhe i blejnë, me thonë. Ne kena bërë shumë panajire. Kena bërë shumë panajire, sidomos vitin e kaluar dhe këtë vit kena filluar me bërë panajire, ku qytetarët janë shumë të interesuar me fakti që është e ditur se këta punime janë bërë prej vetë pjesëtarëve dhe janë të realizuar me shumë bukur.
Edhe këto të gjithë fondet, ose të gjithë çmimet, të gjithë lekët që mbledhen, të ardhunat, shkojnë në ndihmë të fondacionit për me ofru për shërbime të tjera, për me përmirësu, si thojnë, çdo aktivitet ose element të cilët ashtë i nevojshëm. Besoj sa i përket ti panajiri janë mezi po presin. Po, normal. Normal se sa është diçka e veçantë tek ne, sepse bashkia Things na ka bërë këtë ftesë dhe të gjithë e presin, si thonë, se si do të jetë, si do të realizohet edhe më ofru performancën tonë normalisht. Në eksperiencën tënde për një viti në Fondacionin Ana, normalisht ne e cekëm edhe pak sa më përpara që ekskursionet, por edhe aktivitetet kanë qenë nga më të ndryshmet. Por në ato që ti ke qenë prezent, me flas për ekskursionet, cili ka qenë ai që ju ka bërë më shumë përshtypje? Në thonë drejtë nuk është se mundu me theksu një, sepse të tanë kanë pas atë impresionin e vet, atë kënaqësinë e vet, atë bukurinë e vet. Secili mund të ketë një diçka të veçantë, por tanë aktivitetet e rëndësishme është kur ka kryer aktiviteti kanë shumë të lumtur edhe kanë shpreh dëshirën që ne dana me marr pjesë prep. Edhe nëse ti shkon 2-3 herë në vend, ata prep kanë dëshirën për me marr pjesë, sepse relativisht e kalojmë shumë bukur. Por organizoni lojra nga më të ndryshme, ti e cek edhe pak sa më përpara, ajo që kanë më të preferuarën? Sepse aktivitetet thamë që ishin të ndryshme, muzikore, sportive, gjitha i përfshinit. Atëherë janë lojnat ndryshme, dhe me thonë se janë ndajnë në momentin që bëjmë orë zbavice, orë animacioni që është paka shumë ka mesdita ose të afro pas ditja, ndajnë dhe me thonë grupet ndryshme, bëjnë punime, vajzat punojnë me greb, djemt lujnë lojna, domina, formojnë puzzle të ndryshme, por ndahen në grupe, sepse secili ka ata preferencat e veta, sepse në momentin që janë ta orë animacionit, ata thjesht shkojnë dhe shprehin dëshiren. Janë të lirë për të zgjedhur. Edhe në momentin kur zgjedhin, ata janë, si thonë, damë në grupe për me lujtat që kanë dëshirë. Por, ndërkohë ne deri në këto momente kemi përcjellur edhe gjërat që janë të bukura dhe që të përcjellin ndjesi të mira. Por, a është e vështirë të kujdesesh për ta? Secila punë ka atë vështirësinë e vet. Sepse të vërtetës ne duhet ta theksojmë edhe këtë pjesë. Se nuk është fare e thjeshtë. Normalisht, secila punë, si thonë, ka atë vështirësinë e vet. Por realisht kur është se ti merr kënaqësi nga puna që bën, edhe janë të lumtur dhe ka produktivitet puna, nuk është se njën shumë lodhjen. Edhe unë personalisht ndihem shumë e kënaqur me punën që bëj. Kjo më gëzon shumë faktikisht teksa dëgjoj që kjo punë ty të përcjell edhe shumë kënaqësi, por të rikthehemi ndoshta sërish antarëve dhe qëndrimet të tyre në fondacion. Pra, ato mund vinë që në mëngjes dhe deri në çfarë ore qëndrojnë në fondacion. Paktën flasim gjithmonë këtu duke rikthyer faktit që kush janë të interesuar për të sjell edhe të afërmit e tyre në fondacion. Paka shumë pa bëjmë një si prezantim të një dite që kalon një person me nevojë veçanta në fondacion. Ata vinë dhe me thonë në orën 8 në mëngjes dhe shkojnë në shtëpi rreth orës 2. Për gjatë kësaj kohor, ata realizojnë disa etapa. Në mëngjes ne bëjmë higjienën personale, e cila është lavja durve, dhëmbëve, fytyrës e tjerë. Më pas kemi aktivitetin sportiv, të cilat bëjmë ushtrime fizike të ndryshme, normalisht janë të përshtatshme me mundësitë e tyre fizike. Më pas bëjmë orën psikologjike, që zhvidha jonë, dhe më pas kena një pjesë shkurtër pushimit e cilët realizojnë dhe në konsumimin e ushqimit. Më pas kena një orë psikosociale edukimit, dhe më pas kemi animacion të lirë, ose merrna me punimet e panajirit, ose bëjmë lojnat ndryshme si mas preferencave tyre individuale, ose shohim një film, ose diçka e tillë, por që i kemi ditë ndame, për shembull. Ka ditë që ne i kushtojmë vëmendje vetëm punimeve të panajirit. Ka ditë që i ushtrojmë, për shembull, ka raste kur ka festat ndryshme, për shembull dita Verës, ose festat e 28-29 nëntorit, festat e Krishtlindjeve të vitit të ri, edhe i kushtojmë asaj dite, si thonë, informimit rreth asaj dite, asaj feste, punimeve të përshtatshme e tjerë. Dhe pas largohen ka ora 2. Po mirë, duke marrë parasysh që shumë shpejt do të kemi edhe festën e Pashkëve. Besoj se angazhoheni edhe me këtë pjesë për të bërë vezët kështu. Po, normalisht, gjithmonë e kanë realizuar në fondacion dhe më përpara, por edhe tash është t'ja lymja vezë me dekorimi, me pjesë. Keni filluar të mendoni pak a shumë për këtë pjesë? Kena filluar të mendojmë se si do ta realizojmë dekorimin, se si do ta paraqesim atë ditë, edhe metet për të parë çfarë do të realizojmë.
Cinderella, ishte vërtet shumë kënaqësi të të kisha këtu, të njiheshim më në thellësi me Fondacionin Ana, sepse normalisht është unë mund ta përkufizoja një gjë shumë e bukur, fakti që përkujdesja ndaj tyre është kaq maksimale, nuk e them vetëm thjesht për ta bërë për lavde apo për të thënë se ta përcjellin bukur, por se vërtet ashtu është. Duke qenë paktën flas nga eksperjenca ime dhe që kam qenë prezente jo pak herë në aktivitetet që janë zhvilluar, dhe kjo është diçka vërtet për të vlerësuar. Faleminderit. Unë të falenderoj shumë që e bërë pjesë, na ke sjellë detaje dhe nga përditshmëria jote, por edhe tek Fondacioni Ana. Natyrisht që ne do të presim prapë në studio.